Era fort që ka përfshirë një pjesë të vendit ton ka shkaktuar dëmë të shumta. Edhe në rajonin e Shkodrës ka pasur dëmë ku sipërfaqja e dëmtuar është rreth 25.000 metër katror në bashkinë Shkodër. Një gjë e tillë bëhet e ditur nga drejtori i bujqësisë në bashkinë Shkodër, Alban Sekja. Sipas tij ka pasur probleme të shumta në sektorin e bujqësisë dhe janë dëmtuar shumë sera. Jera kanë qenë shumë të forta, sidomos ditën e shtunë dhe ditën e dil, edhe kanë kriju shumë probleme në sektorin e bujqësisë, sidomos në sektorin në serat. I tash sa po erdhëm nga një inspektim në teren, në Gurin e Zi, ku dhe damet janë shumë të mëdha, sidomos në fshatin Vukaton Gurit Zi. Si përfaqe e dëmtuame në bashkinë Shkodër, nga verifikimet paraprake, në teren nga specialistat tonë, në përgjegjësitë administrative, është rrëth 25.000 metra katëror dame. Këto dame përshin fshatnat në Antmalit, o botin, mori qenë, ka dëmtime rrëth 3.000 metra si përfaqe serash, ku janë prish, mund të thëmë, strukturat e serave, o plasmasi, po dhe prodhimet bujtësore, se mjapë sera, në kanë me prodhime bujtësore, mërën, të cilat nuk qëndrojnë ma, nuk i rezistojnë ma këtit ftoftit. Në anën e malit janë rrëth 3.000 metra katëror sera të dëmtume, në njësin administrativ, këto në fshatnat mori qenë, në thame, o botë dhe oblik, po në njësi administrative Bërdic, një ndër 2.000 metra katëror sera të dëmtume në fshatin Beltoj. Këtyre banorve mund të vinë ndihmë qeveria me subvencionet e saj. Këto janë fondet, domethënë, që mund vetëm qeveria që mund t'i ndihmojnë me subvencionet, që fillojnë subvencionet paktën për rekonstruksion edhe herët aty në serave që janë dëmtu nga konstruksionet metalike, por edhe nga plasmas, vendësimi i plasmasit, që ishte shumica serave nuk kishin kalu pas dëmtime. Sidomos ato serat të cilat i ishin mjell, a i prodhimi i tyne, që si shkishte salat, spinak, ato pështirë se rezistojnë me një këto temperaturat ulta, që janë që mund të rezistojnë maksimumi edhe ditë dy, ata nuk rezistojnë ma. Ishin filluat që i thojmë dëmtimin në mas tyne. Zona në Shkodrës ka qenë më e prekura, ku banorëve u janë shkaktuar dëmë të shumta dhe do të jetë vështirë për të siguruar edhe një herë të ardhura me prodhimet e tyre bujqësore.